Mirëmbrëma shikues nderuar dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në News 24. Një fillimisht me zhvillimet kryesore. Shqipëria ka arritur një marrëveshje me kompaninë Pfizer për të siguruar 500.000 vaksina anti-Covid. Kryeministri Edi Rama tha se 10.000 dozat e para vijnë në javën e 3 të janarit, ndërkohë fushata do të shtrihet gjatë gjithë vitit. Të parët që do të vaksinohen do të jenë mjekët. Pas deklaratave të kryeministrit për sigurimin e 500.000 dozave të vaksinës anti-Covid nga Pfizer, ka reaguar kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha. I deklaroi se Rama i shet dështimet si suksese, pasi premton pak doza dhe shumë vonë. Rrugë dhe sheshe të zbrazura, si edhe lokale të mbyllura, familjet shqiptare qëndruan në shtëpi gjatë ndryrimit të viteve për shkak të kushteve të pandemisë. Ndërkohë në mesnatë, qielli i Tiranës u pushtua nga një spektakël fishek zjarresh të organizuar nga bashkia. 24 uron shikuesit dhe gjithë shqiptarët gëzuar shëndet e mbarësi në familjet tuaja. Dy vajzat të shëndetshme janë bebet e para të vitit 2021, të cilat kanë ardhur në jetë 1 minutë pas mesnatë në dy maternitetet e Tiranës. Për gjaket nata e ndrimit të viteve në kryeqytet, një 42 vjeçar është vrarë me thik në qafë nga kunati i tij 34 vjeçar, teksa po festonin bashkë vitin e ri. Ngjarja ndodhi në shtëpinë e autorit të krimit, ndërkohë që në policia i ka dëshmuar se ishte i dehur dhe pa vedje. Britania e Madhe i tha lam të mirë marrëdhënies së saj tregtare me Bashkimin Evropian, duke hyrë në një etapë të re. Kryeministri Boris Johnson deklaroi se Britania e Madhe rimori këtë vit të ri lirinë në duart e veta për të bërë gjërat më mirë. Është shuar në moshën 84 vjeçare artisti popullit Dimitër Orgocka, artisti kosovar, artisti korçari dashur për publikun shqiptar, numëron 10 role në kinema dhe teatr. Vepra e tij e fundit është komedia Kopracë. Vjojmë tani më gjerësisht, Shqipëria ka arritur një marrëveshje me kompaninë Pfizer për të siguruar 500.000 vaksina anti-Covid. Kryeministri Edi Rama tha se 10.000 dozat e para vinë në javën e 3 të janarit, ndërkohë që fushata do të shtrihet gjatë gjithë vitit. Të parët që do të vaksinohen do të jenë mjekët. Shqipëria ka arritur një marrëveshje me kompaninë Pfizer duke siguruar 500.000 vaksina. Kryeministri Edi Rama deklaroi se 10.000 dozat e para do të vinë në vendin tonë në javën e 3 të janarit, muaj në të cilin do të nisë edhe fushata vaksinuese Shqipëria buzqesh. Rama tha se marrëveshja është dakordsuar me akt normativ dhe se vaksina nuk është detyrueshme, por e këshillueshme. Shqipëria ka siguruar zyrtarisht 500.000 dozat e para të vaksinës nga kompania Pfizer. 10.750 dozat e para të kësaj kontrate do të mbrinë në Shqipëri në fillim të javës 3 të janarit. 30.250 dozat tjera do të vinë në shkurt dhe tjerat në radhë, muaj pas muaj, në bazë të planit të vaksinimit. Kemi garantuar edhe gatishmërinë e dy vendeve partnere për një total prej 9.000 dozash në gjysmën e parë të janarit. Të parët që do të vaksinohen do të jenë bluzat e bardha dhe gradualisht me radhë kategoritë e tjera. Bazuar edhe në praktikën e përgjithshme ndërkombëtare, vaksinimi do të nisë në fillim me bluzat e bardha, pastaj mësuesit, efektivë dhe policisë në teren dhe moshat madhore mbi 75 vjeç. Në vijim do të vazhdohet me grafikun e përgatitur në ulje drejt moshave më të reja. Duke shtuar se negociatat do të vazhdojnë me dy shtete për doza nga Pfizer dhe AstraZeneca, kryeministri bëri me dije se një pjesë e dozës së siguruar tashmë do të shkojë dhuratë për Kosovën për vaksinimin e mjekëve të spitalit Covid në Prishtinë. Ne nuk do t'ja kthejmë shpinën Kosovës, pa diskutim që nuk ja zgjidhim dot krejt këtë hall të madh motrave e vëllezërve tanë në anën tjetër të kufirit. Kosovës do t'i dhurojmë një sasi për vaksinimin e bluzave të bardha të spitalit Covid Prishtinës, në mënyrë që heronjt e vijës zjarrit në Kosovë ta nisin vaksinimin në të njëjtën kohë me heronjt tanë në Tiranë. Shefi i qeverisë foli për ndihmën e ofruar nga dy vende të BE-s për sigurimin e vaksinës. Qendra e parë e vaksinimit do të jetë stadiumi i Albania, ndërsa qendrat të tjera vaksinimi po përgatiten nga Ministria e Shëndetësisë. Kryedemokrati Lulzim Basha ka reaguar pas deklaratës së Ramës për sigurimin e dozave të para të vaksinës anti-Covid nga kompania Pfizer. Në një postim në Twitter, Basha thot se Rama përpiqet të shes dështimet si suksese. Sipas tij, Shqipëria është vendi që jep ndihmën më të vogël ekonomike për qytetarët e saj,
Vren shefi I Seris Blu, ndërsa thekston se Rama premton të sjellë shumë pak vaksina dhe shumë vonë krahasuar me vendet e tjera. Kreu I Partisë Demokratike sjell në vëmendje fshinjet dhe punën e tyre në luftën anti-Covid. Për Bashën, Serbia dhe Maqedonia e Veriut kanë nisur ndërkohë vaksinimin, ndërsa sipas tij Rama shkoi në New York për të blerë këpucë të reja. Ky I dështuar duhet të largohet nga qeverisja që Shqipëria të ndryshojë e të shpresojë sërish e mbyllë reagimin e tij Lulzim Basha. E menjëhershme ka qenë kundërpërgjigjja e drejtorit të komunikimit në kryeministri Endri Fuga. Duke ironizuar deklaratën e kreut demokrat, Fuga thot se Maqedonia e Veriut, Mali, Zi, Kosova, s'kan siguruar as një vaksin, dërsa Serbia e nisi me vetën 5.000 doza. A I kërkon Bashës të mos bëj politik me shëndetin e me vaksinën. Basha reagoj sërish duke deklaruar se vaksina me mirë për Shqiprin është largimi Ramës. Vetëm kjo do na lëviz nga dështimet drejt suksesit, nga dëshpërimi drejt shpresës. Rrugë dhe sheshe të zbrazura dhe lokale të mbyllura. Kryeqyteti Shqipërisë nuk e kishte gjallërinë e tij të zakonshme gjatë ndrimit të viteve. Familjet shqiptare qëndruan në shtëpi për shkak të kushteve të pandemisë. Ndërkohë në mesnatë, qielli I Tiranës u pushtua nga një spektakël fishek zjarresh të organizuara nga bashkia. Për herë të parë në rrugët dhe sheshet e qyteteve nuk është festuar viti I ri. Të gjithë të detyruar ta kalojnë në shtëpi për shkak të pandemisë. Qielli I kryeqytetit është mbuluar nga dritat e fishekzjarreve, sapo akrepat kanë shënuar ndërrimin e viteve. Pandemia COVID-19 që ka prekur të gjithë globin ka detyruar dhe qytetarët shqiptarë që natën e ndërrimit të viteve ta festojnë në shtëpitë e tyre. Sheshi Skënderbej, ndryshe nga vitet e tjera që ka mirëpritur qytetarët mes muzikës dhe ares, këtë vit është bosh. Lokalet e mbyllura, ndërkohë që rrugët e kryeqytetit nuk kanë gjallërinë e zakonshme në këtë ndërrim vitesh, pasi vendosja e orës policore ka bërë që festimet këtë vit të jenë vetëm brenda familjes. Si çdo vit tjetër edhe këtë ndërrim vitesh, patrullimi I forcave të policisë nuk ka munguar për të mbarvajtur rendin dhe sigurinë në vend. Ndryshe nga vitet e tjera kur ka uruar nga sheshi Skënderbej ndërrimin e viteve, kreu I bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, duke cilësuar 2021-ën një vit të ringritjes, uroi nga zyra për mbarësi dhe lumturi. Pasi kaluam një vit sprovash të forta, unë jam I sigurt se 2021 do të vi shumë më I mbar. Të gjithë ne sot jemi më të fortë dhe në zemrat tona dashuria për njëri tjetrin është më e madhe se kur më parë. Ky do të jetë viti ynë I ringritjes. Ne do të jemi bashkë për t'i dhënë dorën njëri tjetrit në çdo familje. Më shumë se çdo vit ky ndërim vitesh ishte një fest familjare, larg gjallërisë, por me më shumë shpresa për një vit të ri të mbarë dhe të begat. Dy vajza të shëndetshme janë bebet e parë të vitit 2021, të cilat kanë ardhur në jetë një minutë pas mesnatë në dy maternitetet e Tiranës. Dy vajza erdhën në jetë vetëm një minutë pasi kishte hyrë një janar I vitit 2021. Ato lindën në maternitetin Mbretëresha Geraldin dhe Koço Gliozheni në kryeqytet. Vogulushet quhen Alda dhe Meri dhe gëzojnë shëndet të plot. Foshnja e parë është foshnja e seksit femër që lindi në 12 një minutë në maternitetin Mbretëresha Geraldin dhe gëzojnë shëndet plot me 5-3-400 dhe brenda 9 minutave të para lindën dhe dy foshnje të tjera, pra tre lindje gjithsej, të treja të seksit femër që gëzojnë shëndet plot me 5-3-800-3-900 pa probleme. Qoftë për foshnjët, qoftë për nënat, lindjet kaluan shumë mirë. Për familjen Fagu, vogulushja Ajla është fëmija I parë, I cili erdhi si bekim për ta në këtë situatë të vështirë nga pandemia. Një vit keq, domethënë që hyri 2020, inshallah 2021 më I mirë mbarësi për të gjithë. Për të gjithë shqiptarët, më start nuk I vit. Julian, për ju është fëmija I parë? Po, fëmija I parë, vajza e parë. Si e keni përjetuar këtë situatën, duke qënë se dhe gruan e keni pasur 7 zënë? Shumë kejtë, dhe shi që temë, shumë kejtë, me frikë, gjithë, dhe më dhe, tu e rrujtë. Mjeku obstetër ginekolog Fatjon Balla, thosë nënat 7 zënë që kanë qënë të prekura me Covid, kanë marrë mjekim të specializuar për të kryer një lindje pa probleme.
97 zonë të prekura me koronavirus kanë marrë trajtimin e nevojshëm pranë spitalit ton në kushte të veçanta për to, të krijuara posaçërisht për nënat me COVID dhe kanë lindë normalisht dhe në operacion dhe janë trajtuar normalisht si të gjithë nënat e tjera me problematikat që kanë pas. Viti që lan pas sipas mjekut Balla ka shënuar rritje të numrit të lindjeve në maternitetin Mbretëresha Geraldine. Kjo krahasuar me vitin 2019, ndonse ka qenë një vit i vështirë për shkak të pandemisë. Viti 2020 kanë lindur më shumë foshnja sesa gjatë vitit 2019 në maternitetin Mbretëresha Geraldine. Numri i lindjeve ka qenë më i lartë se një vit se viti parë. Tet të ri kanë humbur jetën nga asfiksia me gaz në fshatin Trebistovo, komuna Poshushnje në jug të Bosnjë-Hercegovinës. Viktimat janë gjimnazist dhe student, përkatësisht 4 vajza dhe 4 djem të moshave 18 deri në 20 vjeç. Tragjedia ndodhi gjatë festimit të vitit të ri. Sipas të gjitha gjasave bëhet fjalë për asfiksi, deklarojnë autoritetet policore. Qeveria e Federatës së Bosnjës dhe Hercegovinës shpalli 4 janarin ditë zie në këtë etnitet. Britania e Madhe i tha lam të mirë marrëdhënies së saj tregtare me Bashkimin Evropian duke hyrë në një etapë të re. Kryeministri Boris Johnson deklaroi se Britania e Madhe rimori këtë vit të ri lirinë në duart e veta për t'i bërë gjërat më mirë. Një epokë e re ka filluar sot për Mbretërinë e Bashkuar pas zyrtarizimit të divorcit me Bashkimin Evropian. Në orën 23, Mbretëria e Bashkuar i dha fund ndjekjes së rregullave të Unionit, rregulla të cilat u zëvendësuan me ato të Londrës. Kryeministri Boris Johnson deklaroi se Britania e Madhe kishte rimarr lirinë në duart e saj dhe mundësinë për t'i bërë gjërat ndryshe dhe më mirë, ndonse ministrat e kabinetit të tij kanë paralajmëruar se parashikohet të ketë disa vonesa në ditët dhe javët e ardhshme, ndërsa rregullat e reja shtrihen dhe firmat britanike që tregtojnë me BE-n përballen me ndryshimet. Ndërsa kontrollet e para doganore përfunduan pas pesnatës, zëdhënësi Eurotunnel John Keith tha se gjithçka shkoi mirë, gjithçka funksionon ashtu siç ishte para orës 11. Sipas rregullave të reja, prodhuesit në Mbretërinë e Bashkuar do të kenë akses pa tarifa në tregun e brendshëm të BE-s, që do të thotë se nuk do të ketë taksa importi për mallrat që kalojnë midis Britanisë së Madhe dhe Bashkimit Evropian. Por kjo do të thotë më shumë dokumente për bizneset dhe njerëzit që udhëtojnë në vendet e BE-s, ndërsa ka ende paqartësi se çfarë do të ndodhë me bankat dhe shërbimet të cilat janë një pjesë kryesore e ekonomisë së Mbretërisë së Bashkuar. Britania e Madhe dhe Spanja gjithashtu kanë arritur një marrëveshje që do të thotë se kufiri midis Gjibraltarit dhe Spanjës do të mbetet i hapur. Britania e Madhe u largua zyrtarisht nga bloku politik dhe ekonomik me 27 anëtar, më 31 janar, 3 vite e gjysmë pasi publiku i Mbretërisë së Bashkuar votoi për t'u larguar në referendumin e Brexit 2016, por vendi ka vijuar të funksionojë sipas rregullave të tregtisë së BE-s për 11 muajt e fundit, ndërsa të dy palët negociuan partneritetin e tyre të ardhshëm ekonomik. Nga 1 janari hyn në fuqi disa ndryshime fiskale, kështu paga minimale do të jetë 30.000 lekë, ulet pragu i TVSH-s dhe tatim fitimi për bizneset, ndërsa nis faturimi online i bizneseve që kryejnë transaksione me shtet. Në ditën e parë të vitit 2021 hyn në fuqi disa vendime të rëndësishme ekonomike. Nga ky 1 janar askush nuk do të paguhet më në vend me më pak se 30.000 lekë. Kjo pasi paga bazë minimale mujore për punonjësit do të jetë 30.000 lekë. Edhe bizneset e vogla me qarkullim vjetor deri në 14 milion lekë do të kenë tatim fitim zero, sipas ndryshimeve në ligjin për tatimin mbi të ardhurat. Deri tani bizneset me qarkullim vjetor nga 0 në 5 milion lekë kanë paguar zero tatim fitim, ndërsa bizneset nga 5 në 14 milion lekë kanë tatim të thjeshtuar për 5%. Një tjetër vendim që hyn në fuqi është ai për bizneset me qarkullim vjetor nga 0 në 10 milion lekë, të cilët nuk do të jenë subjekte të pagimit të TVSH-s. Këto lehtësira ndaj biznesit të vogël do të zgjasin deri në vitin 2029, ku bizneset nuk do të paguajnë këtë tatim fitim. Faturimi online i bizneseve është një tjetër ligj që hyn në fuqi i njohur ndryshe si fiskalizimi, që do të ndryshojë mënyrën e raportimit të shitjeve për biznesin pranë administratës tatimore. Të parët që do të zbatojnë procesin e ri do të jenë bizneset
që kryen transakcione me shtetin, ndërsa në një korrik faturimi online do të jetë biznes me biznes, edhe në një shtator të gjitha transakcione do të kryen online. Përgjaket nata e ndrimit të viteve në kryeqytet, një 42 vjeçar është vrarë me thik në qafë nga kunati i 34 vjeçar, teksa po festonin bashkë vitin e ri. Ngjarja ndodhi në shtëpinë e autorit të krimit, ndërkohë që policia i ka dëshmuar se ka qenë i dehur dhe pa vedi. Ndërimi i viteve u kthye në mort në një familje në kryeqytet. Ngjarja ndodhi në rrugën 5 Maj në Tiranë në familjen Shundi. Ata kishin ftuar në banesë vajzën e familjes së bashku me bashkëshortin. Festa vijoi deri në orën 4 të mëngjesit, ku në efektin e alkoolit nisi një konflikt mes djalit të familjes Klajdi Shundi dhe kunatit të tij Vladimir Zvezhda. Konflikti ashpër nisi fillimisht në banesë e më pas vijoi edhe në derën e jashtme të apartamentit, aty ku 34 vjeçari Klajdi Shundi qelloi me thik në qafë 42 vjeçarin Vladimir Zvezhda. E gjithë ngjarja e rëndë është regjistruar në sy të familjarëve, të cilët e transportuan të plagosurin në spital, por ai nuk mundi dot të mbijetoi. Pas ngjarjes policia arrestoi në flagrancë 34 vjeçarin, i cili para uniformave blu pranoi krimin dhe u shprehi penduar. Sipas tij vrasjen e kreu në efektin e alkoolit dhe pa vetdije. Grupi hetimor i ngritur për rastin, po hetojnë ngjarjen për të sqaruar të gjitha rrethanat. Detajet të tjera janë zbardhur nga ngjarja e rëndë që tronditi Tiranën ditën e fundit të 2020-s, kur 59 vjeçari përparim ademi vrau bashkëtuesen e tij Xhaneta Metani dhe motrën e saj Kristina Bardhi. Nga hetimet e para është mësuar se Xhaneta Metani kishte një lidhje me 59 vjeçarin, i cili ka jetuar për periudhë kohë në Maqedoninë e Veriut. Autori vrasjes së dy fish në Tiranë përparim ademi ka deklaruar para grupit hetimor që ka kryer krimin për shkak të xhelozisë. Ademi është shprehur se nuk ka pasur për qëllim të vrasë motrat, por në debate sipër ato e kanë ofenduar dhe ai ka qelluar me armë zjarri në drejtim të tyre. Sipas ademit, ai kishte krijuar një lidhje paralele me Xhanetën pavarësisht se ishte i martuar. Gjatë javëve të fundit, sipas 59 vjeçarit, ajo ishte distancuar ndjeshëm, ndërsa dyshonte se edhe ajo kishte një lidhje tjetër, shkak që çoi edhe në kryerjen e krimit të dy fish. Ngjarja e rënd ndodhi para ditën e 31 dhjetorit të vitit 2020 në rrugën Bajram Tushi në zonën e Astirit në Tiranë. Policia në vend ngjarje gjeti 26 gzhoja kalashnikovi, armë me të cilën autori kreu vrasin. Pas krimit, autori e la armën në apartament me karikaturë të zbrazur dhe u largua më këmbë. 2 orë nga ngjarja u kap pranë shkollës Vasil Shanto në kryeqytet. Hipermarketi më i madh në Shqipëri, Megatek, ka shpërndar 10 mira dhurata me babagjyshin dhe elfët postar për të gjithë ata fëmijë të cilët i shkruajtën online babagjyshit. Presidenti Megatek, Dionis Teqja, tha se ky projekt ka dhuruar shumë gëzim dhe është bërë i mundur falë infrastrukturës së zhvilluar që Megatek ka në komunikimin digital dhe shitjet online. Një nga ngjarjet e bukura të dhjetorit të 2020 ishte edhe iniciativa e kompanisë Megatek Shkruaj Babagjyshit Online. Mira fëmijë të moshës deri në 7 vjeç të ndihmuar nga prindrit e tyre përdorën teknologjinë online për të shkruar babagjyshit. Në kushtet e pandemisë, ndërsa e gjithë bota u orientua drejt online, si pasojë nevojës për distancim fizik, kjo risi e Megatek na tregoi se komunikimi mes fëmijëve dhe babagjyshit mundi të vazhdonte. Hipermarketi më i madh në Shqipëri vuri në dispozicion të fëmijëve disa 10 mira dhurata të përshtatura për moshën dhe gjinin, të cilat babagjyshi dhe elfët postari shpërndan në të gjithë Shqipërinë. Presidenti Megatek, zoti Dionis Teqja, thotë se ky projekt ka dhuruar shumë gëzim dhe është bërë i mundur falë infrastrukturës së zhvilluar që Megatek ka në komunikimin digital dhe shitjet online. 2020 ishte një vit me situata të reja për secilin nga ne. Pandemia na vendosi në kushtet e një realiteti të cilin nuk e kishim menduar më parë. Në biznes, ne jemi mësuar të përballemi me të papritura dhe kriza, sikurse edhe me suksese e shanse. Por për njerëzit e thjeshtë, përshtatja me këtë situatë të re nuk është e lehtë. Gjatë këtij viti kemi parë ankth, pasiguri dhe stres më shumë se ndonjëherë. Për këtë, ne në Megatek vendosëm që të sjellim momente gëzimi te mira familje përmes dhuratave që shpëndam tek fëmia deri në 7 vjeç, të ndihmuar edhe nga platforma Shkruaj Babagjyshit Online. Prej më shumë se 7 vite,
Megatek ka investuar në zhvillimin e departamentit të shitjeve online. Ky investim ndonë se në vitin 2014 duke i parakoshëm, na bëri të përshtatemi më njëherë me situatën e pandemisë, duke i shërbyer klientëve tan përmes internetit. Dhjetëra mira dhurata të shpëndara për letër shkruasit në platformën Shkruaj Babagjyshit online në www.megatek.sa.com ishte diçka që na dha dhe neve gëzim gjatë muaj dhjetor. Jemi të surprizuar për mira letrat e marra online. Janë një numër jashtëzakonisht i madh njerëzish që në kanë shkruar. Numër i cili të kaloi për çmërit tona, duke na treguar se Shqipëria është plotësisht gati në përdorimin e platformave online, të ngjashme me ato që përdoren edhe në shitjet online, nga momenti i bërjes së porosisë tek marrja e saj. Dhuratat për fëmijët ishin një urim i bukur dhe rikthim në magjinë e festave gjatë këtij viti të vështirë. Gëzimi që kam për disa vjetra mira fëmijë të Shqipërisë, le të jetë nisja me këmbë të mbar edhe viti 2021. Nga Megatek uroj vit të ri të mbar dhe të shëndetshëm për të gjithë. Gëzuar. Është shuar në moshën 84 vjeçare artisti popullit Dimitër Orgoska. Artisti korçar i dashur për publikun shqiptar numëron 10 role në kinema dhe teatr. Vepra e tij e fundit është komedia Kopraci. Drejtoresha e teatrit të Korçës, Damira Kita, kujton momentet e fundit me artistin. Ndahet nga jeta në moshën 84 vjeçare, regjizori dhe aktori i njohur Dimitër Orgoska. Mjeshtri i madh u shua pas një hemorragjie cerebrale pas 2 ditësh në spital. A i ka luajtur në filma të njohur si General Gramafoni, Horizonte të hapura, Rrugicat që kërkonin diell dhe tjera. Mbi 80 role në kinema e 100 në teatr, një pjesë e madhe e karrierës Orgockës është zhvilluar në teatrin Andon Zakoçajupi të Korçës, ku ka qenë aktiv deri pak kohë më parë. Vepra e fundit që ka vënë në skenë është komedia Kopraci, kur risolli mikun e tij Koço Qendro, ndërkohë që vetë Orgocka ka luajtur rolin e Harpagonit që në vitin 1976. Me këtë rol ai fitoi çmimin si aktori më i mirë në festivalin Apollon të Fierit. Ndërsa në festivalin ndërkombëtar të monodramës në Wrocław, Poloni, në vitin 2007, ajo vlerësua me kupën e festivalit për monodramën Amoku e Stefan Zweigut. Në një lidhje telefonike për News 24, drejtoresha e teatrit Andon Zakoçajupi, Zamira Kita, veçoi vlerat e artistit si regjisor, si edhe takimin e saj të fundit me të. Edhe ishte shumë papritur lajmi që ai ishte i smur vetëm këto 2 ditë, domethënë ishte shokues për të gjithë dhe nuk e besuam. Gjithsesi ne sot nuk e kemi jeti. Edhe unë sot jam sinqerisht shumë e prekur sepse e kisha një mik të mirë, e kisha si një vëlla, si një baba, ta që ka kishte vlerën e madhe që i ka vënë vulën regjis të teatrit shqiptar. A ishte një nga emrat më të mëdhenj të regjis. Sigurisht do t'i kushtoj disa minuta për t'i bërë homazhe në hollin e teatrit brenda të gjitha rregullave të pandemisë. Në vitin 2007, Shtëpia e Kulturës në Maliq mori emrin Dimitër Orgocka, ndërsa për meritat artistike, ai është vlerësuar me titullin e lartë artisti popullit. Rolet e tij kanë prekur skenat e teatrove të Korçës, Fierit, Elbasanit, Prishtinës dhe Shkupit. Shqipëria nuk arriti as në vitin 2020 të ulej ball për ball me vendet e Bashkimit Evropian dhe për të nisur negociatat se çfarë duhet bëj më shumë që një ditë të bëhet anëtar me të drejta të plota i Bashkimit Evropian. Politika shqiptare është ndarë se i takon përgjegjësive të këtij momenti të rëndësishëm në procesin integrues, ndërkohë që diplomati Bashkim Zeneli thekson nevojën e një pakti kombëtar për integrimin. Bashkimi Evropian nuk dha një datë se kur Shqipëria do të ulet ball për ball për të nisur negociatat konkrete për antarësim. Përse vendet antare të Unionit nuk thirrën konferencën e parë ndër qeveritarët Shqipëri-Bashkimi Evropian, pavarësisht se në tavolin kishin rekomandimin e përsëritur nga Komisioni Evropian. Pikërisht në këto minuta do diskutojmë për sa i përket
përgjegjësive, pengesave, përplasjeve politike dhe konjunkturave politike në Tiranë, Bruksel dhe kancelaritë europiane. Integrimi në Bashkimin Evropian është vlerësuar nga të gjitha qeveritë shqiptare, pavarësisht ngjyrave politike si objektiv kombëtar. Menjëherë pas rrëzimit të diktaturës komuniste në vend, në vitin 1991, Shqipëria vendosi marrëdhënie diplomatike me Komunitetin Evropian. Një moment shumë i rëndësishëm është marrëveshja për liberalizimin e vizave në prill 2007. Në nëntorin e 2016, Komisioni Evropian i propozoi për herë të parë Këshillit Evropian fillimin e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Prej asaj date, rekomandimi i Komisionit Evropian për nisjen e negociatave për antarësim nuk ka ndryshuar në raport me vendin tonë. Diplomati Bashkim Zeneli mendon se përgjegjësia për mungesën e thirrjes së konferencës së parë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian bie kryesisht mbi politikën shqiptare, por edhe tek vendimet politike të vendeve anëtare të Unionit. Bashkimi Evropian është aspirata jonë, është shpresa jonë, është dhe përgjegjësia jonë, kështu që në këtë sy do pa dhe kjo. Tani në rastin konkret, unë mendoj se ky proces nga pikpamja e ndërkombëtarëve të BE-s, të vendeve anëtare që një pjesë janë pro pranimit dhe një pjesë janë skeptike, unë mendoj që ka peshën e vetë, por themelore është qëndrimi ynë. Unë do thonë që që në samitin e Bulgarisë, të Sofjes, presidenti francez Macron deklaroi që në radhë parë ne do të shikojmë problemet tona, t'i zgjidhim ato, dhe pastaj do të shikojmë edhe problemet e zgjerimit të Ballkanit Perëndimor. Natyrisht që Bashkimi Evropian ka probleme, ka ngarkesa të mëdha sot, nuk është në nivelin e tij, por nuk ka rrugë tjetër. Rruga jonë është pa alternativë. Alternativa vetme është ajo e baballarëve themelues që është Bashkimi Evropian. Megjithatë, pa ngarkuar me përgjithësi Europën, përgjithësia në radhë parë është e jona, mendoj se ka patur edhe inkonsekuenca në këtë drejtim, sepse nuk është Shqipëria, nuk janë vendet e rajonet ato që do të ndreqin problemet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo deklaratë e presidentit Macron, duke që vazhdoi të lejë edhe vlagën e vetë edhe në kohët e fundit. Por unë mendoj se ne po përqendrohemi apo jemi përqendruar shumë në disa probleme, ose kemi qytur procesin një proces mirëfilli teknik, një proces me disa kërkesa, shpesheri kemi qytë detyra, shpesheri kemi qytë standarde, shpesheri kemi qytë ultimatume, etjere. Që, kjo është një proces për Shqiprin dhe për Shqiptarët, nuk është as për Hollandën, as për Danimarkën, ato të dha thonë fjale në tyre kur ne t'jemi të besushëm. Dhe të besushëm nuk dhe thot vetëm të kemi ngrit gjukatën kushtetuse, po e po, gjukatën e lartë, po e po, se janë të pa konceptushme për këto vende, dhe në tërsi për konceptin demokratik. Por edhe problemet tjera. Nuk po futem sa edhe si është zhvilluar lufta kundër kriminalitetit apo drogës, se është një proces që nuk ka fund, si thuash, në datë kaq apo datë aq. Por duhet jemi të bindur që në radhë parë janë reformat. Gjermanët kanë një shprehje të njohur që reformën kurs is bajtrit kurs. Kursi reformave është kursi i pranimit, kursi i antarësimit. Kur flitet për mungesën e një vendimi për thirrjen e tryezës së parë ndërqeveritare Shqipëri-BE, politika shqiptare mbetet e ndarë për sa i përket përgjegjësive. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Tauland Balla mendon se ngërçi gjendet tek vendet anëtare dhe konjunkturat politike atje, në një kohë kur Shqipëria, thot ai, i ka kryer detyrat e shtëpisë. Unë vlerësoj që viti 2020 për sa i përket procesit integrimit evropian është një vit pozitiv, me vendimare dhe vlerësime shumë të rëndësishme, por mos harrojmë, sikur se e thashë edhe më lart, që vendimarja në Këshillin Evropian është një vendimare që përfshin sensibilitete të brendshme të vendeve anëtare. Viti 2021 është një vit me plot zgjedhje në Europë, ndërto do të nënvizoja zgjedhjet në Hollandë apo zgjedhjet në Gjermani, zgjedhjet në Bullgari, të cilat janë po ashtu të ndjeshme për sa i përket një çështje që ka të bëjë me mosmarrveshjet mes Sofjes dhe Shkupit,
Unë besoj që fryma e deri tanishme do të marrë një sens pozitiv në këtë mosmarrveshje që lidhet me çështjet e karakterit historik, por unë besoj që sikurse në frymën e marrveshjes Prespës, edhe i marrveshje Sofia-Shkup do të mundsonte heqjen e vetos Bullgarisë. Në rast se nuk do të kishte qëndruar vetoja bullgare përkundrejt hapjes besedimeve për antarësim ose miratimit të kornizës negociuese me Maqedoninë e Veriut, për të dy vendet, Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, kornizat negociuese të cilat janë gati, janë tryez, janë dokumenta të cilat janë shpërndar për të 27 vendet antare pas largimit të Britanisë madhe, unë mendoj që korniza negociuese do të ishte më ratuar. Por opozita e ka të qartë në optikën e saj dhe përgjegjësinë faturon qeverisë së majt. Ish zëvendës ministri e integrimit, demokratja Grida Duma, fajin ja kalon të rësisht politikave të gabuara si pasaj të mazhorancës. Ne dim shumë mirë që për hapjen e negociatave, përveç një faktori që u spekulua shumë nga klasa qeverisë që thuaj që është problemi i Europës, që kjo është një nga malignitetet më të mëdhaja në mos mbajtjen përgjegjësi, do të thonë ka fajin Europa, jo e kemi fajin ne. Ne dim shumë mirë që arsyeja konkrete për të cilën vendet skeptike morën një qëndrim edhe më skeptik, pra më dyshues ndaj Shqipërisë, ishte për Macronin në atë moment, ishte çështja e migracionit dhe azil kërkuesve. Ishte konkrete. Dhe u pa që Shqipëria, niveli azil kërkuesve për efekte politike u rrit në një masë që ishte vendi i parë në Evropë që kërkonte azil, në një kohë që ne ekzistonim dhe ekzistojmë regjimin e liberalizimit vizave. Mos harrojmë që arriti deri aty situata që vende si Holanda konsideronin që ne të ktheheshim mbrapa në liberalizimin e vizave. Pra këto fenomene kanë ndodhur, të gjitha janë fakte. Dhe të gjitha këto nuk u mor vendim, po është marrë qëndrim, është marrë vendim për shtyrje negociatash. Është një Shqipëri e cila ka një ekonomi informale. 50% e ekonomisë shqiptare është e zezë. Ne nuk kuptojmë dhe një gjë tjetër siç na shohin ata. Elementët e krimit të cilët gëzojnë ekonominë, pronësinë e ekonomisë, është një para e zezë e cila vjen nga të tjera tregti e ekonomisë etj. Etj. Që është informaliteti i narkotikëve. Dhe ty ta jep Departamenti Amerikan i Shtetit. Shqipëria është një port trafikimi. Kur kemi arritur në këtë pikë, ata kanë marrë vendim shtyrjen. 5 qershori ishte guri themelit, respektoni 5 qershorin, ta tha komisioneri për zjerim, ta than ambasadorët, sepse për ndryshe, ne do t'ju bëjmë blokadë në rrugën tuaj drejt integrimit, sepse jeni vendi fundit në Evropë dhe në Ballkan, që jeni me këtë trajektore kaq nga dalë. Marrë në konsiderat përplasjet mes forcave politike shqiptare, diplomati Zeneli gjykon si thelbësore e arritje në një pakti kombëtar për integrimin. Antarësimin në Bashkimin Evropian, unë, ti, qytetari shqiptar, nuk e donë për kredon politikët të asë një partije. E donë për qenë pjesë e kësaj familje të madhe, e kësaj familje të emancipuar. Helmut Kohl thot, pa Europë ka luftë, pa paqen në Europë ka luftë. Dhe situatat janë të tila që ne për i shikojmë çdo ditë se që ndollë, jo vetëm rreth nesh, po që ndollë në përgjësi, dhe më thënë, raportet janë cënuar. Është cënuar aleanca transatlantike e Bashkimit Evropian me Shtetet e Bashkuara në radhë parë e Gjermanisë. Dhe ne kënaqemi, vjen një Fleckenstein, flet mirë, kënaqet njëra palë dhe pala tjetër thotë ky është socialdemokrat dhe prandaj bën qefin qeverisë. Vjen Van der Fulli që është i CDU-s, një personalitet i politikës gjermane dhe i Bundestagut gjerman, bën dy vretje dhe ne themi ky është i CDU-s. Nuk mund të ecim kështu, nuk mund të marrim kredo të tilla asnjë parti, dhe në qoftë se është për kredo politike, për të qëndruar në pushtet njëra palë apo për të ardhur në pushtet pala tjetër, nuk e duam fare këtë pranim. Në qoftë se bëhet fjalë që unë do qëndrojm në pushtet ose unë do vinë në pushtet thjesht me këtë, nuk është normale. Prandaj thash duhet një pak kombëtar. Një pak kombëtar do thot një dialog, një mirë kuptim, një marrëveshje. Nuk them se ky pakt kombëtar shuan luftën politike të brendshme, por jo kjo luftë politike të brendshme të arrit deri atje saqë ne bota të na gjykojë nga herë
shpesh nga raportet e brendshme politike midis forcave politike. Ish zëvendës ministri i Integrimit Demokratia Grida Duma thot se nëse qeveria nuk plotëson kushtet e vendosura nga Bashkimi Evropian, ekziston rreziku i shtyrjes së nisjes së negociatave. Nga ana e tij, sekretari përgjithshëm socialista Uland Balla vlerëson se në vendet anëtare po gjen hapësirë partitë kundër zgjerimit. Megjithatë, ai thekson se Shqipëria i ka plotësuar prej kohësh çdo kërkesë. Prishja e marrëveshjes pesëqershorit, votimi i kodit elektoral me ndryshime pa opozitën në parlament e ka prishur marrëveshjen me Bashkimin Evropian. I është dhënë në qartë. Pas 25 prillit do të shikojmë se ç'do ndodh. Deri në atë moment, Shqipëria është në monitorim absolut nëse do ditë të reflektoj kushtet e Bundestagut, ndëshkimin e shitblerjes votës, sepse ju thash, nëse s'ka këtu stabilitet politik, nuk mund të ketë stabilitet në demokraci, është e pamundur. Prandaj është kaq e thjeshtë. Pra, deri me 25 prill do të shikohet si do të ketë reflektim ndryshimet që janë bërë në kod që të sigurohet vota e lirë. Do të shikohet se si do të ketë reflektim para 25 prillit që do të ndodh apo jo ndonjë ndëshkim i peshqeve të mëdhej, se ky është ndëshkimi, nuk është çështje komisionerësh. Të kuptohem. Nëse do të trajtohen dosjet e rëndësishme, jo si rasti i fundit i 184-s, ndoshta unë nuk dua të flas para drejtësisë, e pra, a do të shkojmë në me këtë reformën në drejtësinë me hapin e dur që të jepet një minimum i standardit evropian, se para të minimum standardit evropian nuk bën pjesë në familjen e vet. Se të ka problem. Pra pa këto minimuma, ai nuk mund të jesh pjesë që taksa paguesi evropian të vitë të japi paratë vetë këtu, kur ti nuk e treguar që ti di që se çfarë është ky standard. Se kjo është gjithë diskutimi. S'ka pse ta bëj këtë investim. Ai do pres deri ditën që të kuptojë që ti ke këto minimume që ja vlen të investosh të ti, që të jemi qytetar evropian me të njëjtat koshienca, me të njëjtat institucione, se është çështja vetëm me të njëjtat rrugë. Se kjo nuk na bën evropian. Me sjellja me institucione na bën evropian. E pra, deri me 25 prill do të shikohen nën kushtet e Bundestagut, do shikohet çështja e implementimit të kodit elektoral, do shikohet qartësisht nëse do të ketë ose jo probleme me votimin dhe me para prirjen e sigurimit të votës së lirë. Unë mendoj që qeveria Rama e ka marrë plotësisht jonë e Brukselit. Dhe në këto kushte, gjithçka që duhet bëjmë është të përpiqemi që të gjithë që të ndryshojmë për mirë standardet që shkojnë drejt 25 prillit. Shpeshherë vendimarrjet e Bashkimit Evropian për sa i përket politikave të zgjerimit lidhet me sensibilitetet e brendshme dhe që lidhen me procese zgjedhore. Çështje të zjerimit, të frikës ndaj zjerimit, të përfshirjes vendeve të reja në Bashkimin Evropian është gjithmonë një pjesë e fushatave elektorale. Të mos harrojmë që qoftë në Hollandë, dhe që të jem korrekt, në qoftë në vendet e ulta, qoftë në Gjermani, qoftë edhe në Italinë fqinje, ka parti politike të cilat janë të zëshme kundur zjerimit. Dhe e që po përfitojnë teren në detrimentin e partive politike tradicionale europeiste. Dhe në këtë këndvështrim, për se cilin për leadershipeve politike, merë një valencë shtes fokusit tek politikat kundër zjerimit. Dhe prandaj është shumë rëndësishme që të kuptojmë që Shqipëria po penalizohet jo për shkak të mos përmbushjes kushteve dhe detyreve të shtëpisë, as Maqedonia veriut, dhe unë jam shumë i bindur që është bërë gjë e duhur në dy vitet një pasqyrshme, mos ndarja e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut apo e Maqedonisë së Veriut nga Shqipëria, sepse ky do të ishte një sinjal tepër negativ për stabilitetin rajonal. Në një kohë kur në vendet anëtare po gjen hapësira forca politike kundër hapjes së unionit me vende të tjera, e ku lodhja ndaj zgjerimit reflektohet në retorikat politike, Bashkim Zeneli mendon se politikat europianiste do të mbizotrojnë mbi forcat skeptike në hapësirën e Bashkimit Evropian. Unë nuk mendoj që edhe në Hollandë, edhe në Francë, edhe në Gjermani, alternativa për Gjermanin, nuk mendoj se kanë atë peshë sa që të bëjnë pengesë. Por
ato kapen diku në standardet tona dhe kur them tona jo vetëm të Shqipërisë, por edhe të Ballkanit Perëndimor në tërësi, që aspirojnë pra për në Bashkimin Evropian, kapen edhe pastaj kjo amplifikohet dhe vjet edhe si rrezik për por nuk janë këto forca që mund të bëjnë pengesë. Edhe ne nuk kemi pse shohim që Holanda është armikja jonë, nuk na don Holanda. Po të kemi në rregull ato detyra që duhet bëjmë. Natyrisht nga herë na i shohin gjërat edhe me lens madhuese. Por jam i sigurt që zhvillimi kulturor demokratik sot në këto vende të Bashkimit Evropian është i tillë saqë të di që metri të dalë vazhdimisht 100 cm, në mos dalë 100 të dalë 95, po jo njërit 100 e tjetrit 60. Por edhe njëherë përsërisht që janë standardet. Ne jemi marrë shumë me thashë edhe në fillim, kemi 7 detyra, 5 detyra, 12 detyra, dhe është e turpshme që knaqet një palë politike, kur na janë shtuar 3 detyra, që ndoshta nuk janë detyra mirë filli, kupton, por pra duhet të ulemi me kam tokë ta mendojmë që kjo është një përgjegjësi e madhe politike, me antarësimin në Willy Brandt i famshëm ka një shprehje të tillë, thonte në djallë politika nëse nuk i shërben qytetarëve. Është tepër aktuale dhe është tepër e ullur edhe për situatën në Shqipëri. Shqipërisë gjithnjë e më shumë në procesin e integrimit janë vendosur kushtet nga BE. Reforma në drejtësi ishte thembre e akilit, ndërkohë që Brukseli dhe Shtetet e Bashkuara u bën shumë të zëshëm edhe në rëndësinë e reformës zgjedhore. Shqipëria në 2014 mori statusin e vendit kandidat dhe sot ka gati kornicën negociuese për antarësim. Pra, është një ecuri pozitive. Kjo nuk dyshe që në mundur nëse ne nuk dhe të qishim me marrë një vendim të rëndësishëm që ishte miratimi reformës në drejtësi. Reforma në drejtësi u miratua, reforma në drejtësi po hecën në njërë shkëllqyrë, rezultatet janë tepër pozitive. Prokuroria speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK ka dhënë rezultate konkrete. Inspektori i lartë i drejtësisë ka filluar detyrën, prokurori i përgjithshëm është zgjedhur sipas prerogativave të ndryshimeve që buruan nga reforma. Dhe po ashtu kujtoi që Partia Socialiste ka ditur që të marrë vendimet e duhura për të respektuar marrëveshjen e 5 qershorit. Unë jam i bindur që gjithmonë Partia Demokratike do të gjejë arsye për të ankuar, sikurse ju jeni në djeni, por paketa e 5 qershorit është miratuar pas ndryshim, si pas frymës së firmosur në marrëveshje dhe në konsultim të vijues me partnerët e Shqipërisë dhe Bashkuarët e Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Çdo milimetër plus drejt institucioneve, ndërkombëtarët do të thonë bravo. Ky nuk është finali. Është njësoj si një detyrë që e merë mësusi dhe thotë, ti ke 10 çështje, nga të cilat pyetja e parë deri në pyetjen e tretë janë me nga 2 pikë. Këto me 2 pikë ti i ke bërë. Por ama, nga pyetja e katërt deri në pyetjen e 10, ti i ke me një sasi më të madhe pikësh. Këto të tjerat ti nuk i ke bërë. Pra, unë të lavdroj për këto gjërat e vogla, se këto janë gjërat vogla. Po, reforma në drejtësi është dhënë miratimi për atë, kur u miratua 140 vota, u përshëndetëm ne që të gjithë për këtë. Ishte vullnet i madh i të gjitha palëve me një mbështetje totale të klasës politike shqiptare, e tregoi që kështu ndodhi. Çdo gjë tjetër që shkoi më tej, ndërkombëtarët ju thashë edhe një herë, për një element të vogël që është bërë, do të thonë po është bërë, por nuk të kanë lënë asnjë sekond pa të thënë që kodin elektoral e ke miratuar pa opozitën, nuk u arrit marrveshja, nuk u arrit përfshirja, nuk u bë transparencë dhe gjykata kushtetuese po vonohet. Në çdo moment që ju po të lexoni progres raportet, sidomos i fundit, un kam vënë re si një leduse e përhershme atyre dhe analizës tyre dy gjëra. Nuk është thënë kurrë në një progres raport, zyra e kryeministrit ka centralizuar pushtetin. Është hera e parë. Dhe e dyta, nuk është thënë asnjëherë në progres raporte që reforma në drejtësi është po ecën kaq ngadalë dhe nuk i ka dhënë akoma frytet e veta. Më shumë se sa Brukseli ne s'kemi të flasim për këtë.
Sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Balla pranon se proceset zgjedhore shihen me kujdes të veçantë nga Bashkimi Evropian, por me bindje ai nënvizon se 25 prillit do të shënojmë manifestimin e demokracisë në Shqipëri. Demokratia Grida Dume mendon se nga standardet e këtyre zgjedhjeve varet gjithçka. Unë jam shumë i bindur që zgjedhjet e 25 prillit do të jenë një manifestim i vullnetit të qytetarëve shqiptarë, i respektimit standardeve primare demokratike, shpreh gjithë qytetarëve shqiptarë, mirë njohjen për mbështetjen e shumicës për tyre për Partinë Socialiste, për vijimin e këtyre reformave të rëndësishme që Shqipëria ka ndërmarrë gjatë këtyre 7, dhe po hymë në vitin e 8 qeverisjes. Do tjetë monitorimi më i lartë i ndërkombëtarve, çka e bën edhe më të qartë, le ta themi ashtu siç unë duhet ta them dhe siç e besoj, e bën edhe më të qartë faktin që Partia Demokratike duhet të vijë me 25 prill, do të vijë me 25 prill për të bërë realitet Shqipërinë Evropiane. Ushtrimi i demokracisë drejt për drejt nga populli përmes zgjedhjeve, për vendet anëtare mbetet prioritet. 25 prilli 2021 do të vendosë përballë partitë politike në betejën elektorale të radhës, e cila nga shumë kush vlerësohet si testi për procesin e integrimit evropian. E kur flitet për të gurë kilometrik të tura vrapit në procesin e integrimit, a do duhet të njohin dy partitë kryesore në vend rezultatin e zgjedhjeve, pasi kontestimet kanë qenë të përhershme në çdo proces. Ne duhet mësohemi që në qofë se mbarojnë zgjedhjet në orën 7, në orën 11-12 natës të përshëndesim njëri tjetrin e të themi urime për fitoren. Nëse fillojmë të kontestojmë, është më shumë. Qiko, mos pranimi i një rezultati nga kushdo qoftë, kontestimi nga kushdo qoftë, flet më shumë se sa për një deputet, dy deputet, tre. Flet për një koncept, flet për ato që unë duhet të rri me çdo kusht, ose unë duhet të vi me çdo kusht në qeverisje. Nga bota demokratike, këtë duhet ta mësojmë, duhet ta kishim mësuar, dhe duhet ta mësojmë kështu të fiksuar, që ky është koncepti themelor, primar. E pur si muove, me gjitha të lëviz, kjo është prej e famshme nga astronomit italian Galileo Galilei 400 vite më parë, pasi e dënuan sepse refuzoi të mohonte teorinë e tij se toka rrotullohej rreth diellit. Kështu edhe Shqipëria, pavarësisht përplasjeve politike brenda saj, apo ndonjë parti apo politikani në Unionin e Bashkimit Evropian, të cilët për momentin refuzojnë idenë e zgjerimit, pra Shqipëria gjithmonë orientimin do ta ketë drejt perëndimit. Për News 24 Ergys Gjençaj. Përfunduam këtu shikues të nderuar, por ju kujtoj se për të informuar në çdo moment të ditës, si mund të klikoni në faqen balkanway.com duke shletuar aty online informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur korale nëpërmjet live streamit. Faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm në vazhdim.